Me thonë, babën e kom pas të marrë në kry, ajo konë sprova me erkë, me rona, ka vdek. Kur ka ndërru jetë? Ka para 14 vite. Pengum ka met, cigaren ja kam pas nalë doktorët, ato e kam peng, sot jam gjallë si ja kam nalë, nuk e kam la me pisa o konë. Për jetë, më ka thonë, gjithë me problemet shpis mos dil, për jashta, po as me problemet jashtë kur je mos më hajde të shtëpia asnjëherë. Lumi ai që i ka, mjera ai që nuk ja u din, sot i ka, e kur ti përcjell para dynja e veshe veten so. Që ka pas luftë, më kujtohet si fëmijë. Ka pas të nanë, të është Të po, Llaush, më duket që ka njëni mas shumë pe emra që për. A më dërgon atë kujtohet pak ajo koha. Qysh të më kujtohet më burr? Unë e kom përjetu po. Atë kohë i kanë ushtar? Jo, jo, kam qenë njeri. I ri. A më dërgon, kështu, çka e ka Drenica, Skënderaj që një vend tjetër si ka? Nuk e di, njerëz të mirë, mikpritsa sa dush. S'po di çka më thotë interesant. Për këto e keni dëshmu. A më dërgon cilën sprovë më të madhe keni pas në jetë, përveç luftës që krejt e dim, që në Drenicë mas shumë di ka pas. Sprovë, nuk po di çka më thonë, babën e kom pas. Po të marrë në kry, ajo konë sprova me erkë, me rona, për më diçka tjetër, jo. A do një të lutëm babën se të prova? Pos me të marrë në kry. Mje keq. S'ka kurgja. Qa me mund? E ka te i kalu këto? Jo, po ka vdek. Ah, kur ka ndërru jetë pak? Ka para 14 vite. Me shëru Zoti. Është humbje shumë e madhe. Qa me bon, çka vje prej Zoti shkrim qa me bon, do të dur në amin, ove. A dhe sa i ki qëndru afër momentet e fundit jetës? Deri ka vdek në durët mija. Prej ditës parë kur u smu, deri në moment fundit. Është sigurisht shumë e rëndë unë tash. Qa kena me bon, çka vje prej Zotit, s'kemi çka bojmë, s'kena me ik, vlla. E di që për një prind është shumë shumë problem, ja dal, ja kthy gjithçka bën ashtu, mi dal hak. Si po java. A mund të shokit mi dal një prindit çka? Asnjëherë, asnjëherë. Asnjëherë. E çkush ngënjen se asnjëherë hiç. Naj peng që të ka mbet me rok me prindin, sa ka qenë gjatë, s'ke mund me realizu. Pengu më ka met, cigaren ja kam pas nalë doktorët, ato e kam peng, sot jam gjallë si ja kam nalë, nuk e kam la me pisa o konë. Kurgjo tjetër. Kujtimet që i runi për të cilat janë sot? Gjithçka, gjithçka me të një të fjalë që mi ka thonë ai para 20 vjetë, fjalët e tina sot më dalin. Cilat porosi, cilat këshilla për jetë i ka dhënë që sot i run sot? Për jetë, më ka thonë gjithë me problemet shpis mos dil për jashta, po as me problemet jashtë kur je mos më hajde të shtëpia asnjëherë. Edhe pse jem koni martun, ka falë Zoti fëmi, ai më ka thonë që edhe pse i martun me marrë me probleme për jashtë të shtëpia, po se ki venin. Po as me probleme shtëpis mos ka bo më dalë, më mos me dikon. Pa dashin era ka ndodhë me bo më një keq prindin. Normal, normal. Veç muna me trajt jo, se pa qysh jo, qysh jo. Prandaj po tham s'mundesh me i dal hakut prindit kurrë. Sa i sot pishman kur i kujton atë kohën? Shumë, shumë, jo që i kom bo diçka keq, po për një fjalë njeri bëhet pishman sot është, se mo nuk e ki. Mo nuk e ki, po çka me bon. Shumë që ish, e kanë shumë i lirë me prindin. Po gjithçka. Të në bazaru shumë. Sa shkon me vizitu te varri, shpesh, kështu. Pa tjetër, pa tjetër. Gjithë. Lutet mas shpeshi që i bon për prind. Me ja fal Zoti që ato mëkate që i ka bo inshallah. Zoti na fal tonëve, me na taku na dyja për të mirë inshallah. Qa me thonë tjetër gjë valla. A ke pas vështirë pas mestina në familje tani me qenë vetë, me zavendësu prind, me qenë shumë e rëndë. Po, unë jam konë si kry familjar mas tani, si kam edhe vllaznin ma të mëdhej, po nuk kanë qenë kësaj dhe unë jam merr me ta, qysh prej ditës parë. Ata ne me financa, unë e kne me sakrifica, me çto që me bon. A ke pas vështirë në familjen me mbajt? Normale që është e vështirë, po po të tham prap, faleminderit Zotit, na ka çu durimin mas pari, me këqyrë njeri, mos me pritu për kurgjo, jena munun ato tonë, inshallah, po tham i kena dalë hakësh, ato vetë Zoti e din. Për të në fund, me përmbyll bisedën, me një mesazh për gjithë ata prind, për gjithë ata fëmijë që në momentet të fundit ndoshta e shohin se kur i humb dikush, atëherë i kujtohen. Qa me thonë, këqyrni sot i keni gjallë se dikur është vonë. Vallai vonë është, pasha Zotin. Lumi ai që i ka, mjera ai që nuk ja u din, sot i ka, e kur ti përcjell para dynja e veshe veten so ku është. Po të tham prap, inshallah i kena dalë hakësh, po prindit është problem, vallai problem. Ishte shumë kënaqësi, faleminderit shumë. Faleminderit. Rrëfim nga jeta që ndajte, të uroj më të mirat. Gjithashtu, Faleminderit shumë që dore. respekt, kalofshi mirë. Respekt, faleminderit shumë.